pam televizor nga shoqëria. Mehmet Dano është një nga shqiptarët që udhëtoi drejt Gjermanisë ku kërkoi azil ekonomik. Portëriut nga tragjasi i Vlorës nuk u desh shumë të kuptoi se gjithçka ishte gënjeshtër dhe azili një ëndër e pamundur, i rikthyer, i zhgënjur dhe tashmë i ndërgjegjësuar. Dano tregon eksperiencën e tij në kampet e azilantëve, që një herësh është edhe mira shqiptarëve të tjerë. Një muaj ndjen në kamp, ishin kushtet ishin shumë të këqija. Buk nuk ishte, ishin jashtë masa të kia, nuk ndenje atje. Lajmin e morëm pam televizor nga shoqëria që kishin vajtur andej. Po e menduam për një jetë më të mirë, po nuk ishin një jetë më e keqe. Ishim shumë, mund të ishim 200-300 veta në një kapanon të këshu. Krevata dy kaq. S'kishe as ku haj, as ku pije. Po orisi pazier, patatet të pazier, pa krip. Por pavarësisht shembullit të Mehmet Danos apo të tjerëve si ai, banorët e tragjasit e Dukatit vijojnë të largohen çdo ditë duke lënë pas vetëm të moshuarit. Kushtet ekonomike. Kishim një dyqan, dyqani nuk vinte mirë fare, e mbyllëm dyqanin, burri pa punë, nuk pa punë, deli pa punë. Sa do bënte një djalë 21 vjeç, 23 vjeç, flitej deri në orën 1, ti kalon deri dita. Ngrihesh, vinte në qendër, vinte këtu, vinte prapë në qendër, vinte prapë këtu. Ndërsa arsyeja kryesore mbetet ajo ekonomike. Por zonën tonë pak më Dukat, ja mund, ta shumë të kaniku dhe 50-60 vetë i shka e tjelë. To të gjithë të shumisa këta i kaniku, kaniku për një jetë më të mirë. Njeri, njërzit janë të gjithë, me qa shikojmë në këtu në fshat, janë të gjithë të predispozuar për të larguar. Me këto kushte gjithëtojmë sot. Kështu, Nori Kum, tragjase Dukat, Eksod Divion.